Përshëndetje njerëz, kjo është video në 7 së bashku dhe kjo video do të tregoj histori catfish. Për diko që nuk e kupton çka janë histori catfish, ato histori janë histori që janë mashtrime online. Historia e parë. Isha duke shkruar me dikë në një faqe e Instagrami dhe gjithë shka po shkante shumë mirë. Në atë kohë unë isha shumë i lumtur dhe pastaj vendosa që të ta lë një takim. Por kur shkova në atë takim, nuk ishte askush. Do me thonë ka lënë një takim edhe nuk ka shku kërkosh. Zish me të spjegu. Historia e dytë. Do me thonë, isha duke shkruar me një faqe në internet. Sa po isha në njohje me dikë. Dhe pastaj në kjo njohje po shkante shumë mirë, por ne ende nuk ishin takuar sepse kjo njohje ishte nga larg. Personi që po flisja jetonte në Gjermani, kurse unë jetoja në Kosovë. Për kaluan 3 muaj që po shkruanim dhe një ditë ja kërkova një foto. Më dërgoj një foto dhe pastaj lam një vend takim kur do vinte. Edhe kur erdhi nuk ishte ai personi që ishte në foto. Këto gënjeshtra që i bëjnë në Instagram ose në faqe tjera janë të shumta, do me thonë. Edhe unë i kom zgjedhur disa prej tyre. Historia e tretë. Vazhdojna me historinë e tretë. Historia e tretë, do me thonë kjo është një histori mjaft interesante, për është tregu vetëm nga personi që është bë. Kjo histori catfish quhet një histori që don ta provoj për partnerin e vet se a i shkruan dikujt tjetër me një profil. E krijon një profil falso në Instagram edhe vazhdon duke shkruajt partnerit vet për njohje. Edhe ai normalisht që e sheh mesazhin edhe vazhdon me shkruajt. E provokon 3 javë rresht edhe në fund dojnë me lënë një takim, por edhe ai e pranon. Tani masanena shkojnë në takim edhe vazhdojnë tani pastaj kur e sheh të dashurin e vet habitet edhe i thot edhe e dashura vet i tregon që është shkon t'i shkruaj sa kohë me Instagram falso. Histori interesant, por edhe fakt një histori që ndej të ndarja. Kur njët nuk e kisha bu qëta se dje që ka ndodhë pasojë. Historia e 4. Vazhdojna me historinë e 4, që besoj që këti keni ndëgju, se është një histori shumë e popularizuar në këto kohë të fundit. Një franceze beson që ishte në lidhje me Brad Pitt, sepse një njeri kishte hapur një profil falso në emër të Brad Pittit, duke i shkruar kësaj francezes dhe duke ja kërkuar ca para. Dhe normalisht që sipas inteligjencës artificiale ja dërgon dhe një foto të tij në spital rënd. Dhe pastaj kjo vajza ja dërgon parat për pastaj dëgjon në media se Brad Pitt ishte dikun me familjen e tij. Do me thonë, kjo është historia e fundit që tregova, ishte një histori e vërtet që gjitha në fakt ishin të vërteta, por kjo historia e fundit mund ta keni dëgjuar të gjithë
në TikTok ose në Instagram dikund që është për hop këto kohët e fundit pak si shumë. Pro kaq ishte dhe historit Catfish, nëse doni part 2, leni koment. Mos harroni vë like, subscribe dhe shihemi në shumë video tjera. Bye!